Kume nu, për mirë, nuk kam po, sa me bo që ka ta? A më vish pak, këthejeti pak trokën të mas, kur kem të shtrat atë gjë, shka thash kush është to 101%? Blejune, shumë herët kum thoni shka për ty, ka pas rrima që dojnë me më zhvendos dikon tjetër, po no. Me mu, no. Në një mirë i kom punt. Se ti ke thonë që më shëfë në finale, ajo tha në finale. Ka më taku më i gojë kë me mua dhe me Kenin, edhe ka me folë, ka me thonë. Kush, mund me këta? Të dëtë me mu, kur dalë, për shtuji. Se, stakumja? Ki me thonë... Se di. Oke. Ki me thonë që shtu kemi ma dhonë dore Mr. Professor. Pas mi me dalë veqën e ti, prof, sa i ko ka ndryshime. Jo, sa i ko ka se di për mu, se di së shpërgjitje. Se di qa me në ti, sa unë, po? Kë ka qef me marrë dhe edhe aprovimin gjithmonë, ka qef me marrë dhe atë bekimin e madhë. Bekimin e madhë. Po e ki bekimin e madhë, o. Kush, që akoma? Atë bekimin e madhë që po e pritë. Që që atë thurë ma fërës? Mbretreshë, sa ke thurë mbretreshë. Mbretreshë, po, është, bekim s'kom të bekimu. Po normal aprovim ma po pëlqim. Për që ta unë pëthëm ki qef me një, me marrë. Po normal? Kësë është e punë? Po dhe e merë. Sepse kjo bën hapa gjigantë. Tak, tak. U, babo, a ke një herë për 06? A ke një herë? 06 është Gjilani. 06 jemi Gjilani, u, babo. A ke një? Të rë, babo, të rë. Të re, po na kemi një emën aty. Si? Double G Army. Kum ke kapër të ti. Double G Army. Të fort, ha? Ma të fort? Ka një glonë të të shumë. Ka një glonë të gjilani në vetëm. Kam pas kanë me lonë aty, më së bo më rakë të. Ti e zapto vejnë aty, ti e shëritit. Me dy patlake e mbret. Qka është patlake? Qa patlake pëse të tregoje? Qka është? Patlake. Patlak? Ja, sës... Pistolet, ma? Pistolet. Oha! Ja, kështë së firmin, akor. Unë e kam pistolet rrumë. Altina, i thojmë. Altit, po. Po, altit, pistolet... Ka që anë boni juj me sot ma shpifi jetën, farë. Hekur, i thojnë. Hekur? Hekur, po? Hekur i mbrez. E që që i thot e edhe njëherë të amojnë me... Patlake. Patlake. Po ti si Pavlak ko ka... Tu që të e vota me në... I kjem do sene na... Jo, zëti madhë. Shkun dhja u gati, pa i po me si. Po bre, njështë dhja. Dhja, vej, ko. Eh.